Mirë se erdhët të dashur miq. Do të flasim sot për brumrat. Nuk mund t'i shmangim nga dieta jone e përditshme. Jo vetëm ne, por edhe fëmijët. I duam bukën, i duam kekun, byrekët, sidomos për mëngjes apo çibukët për fëmijët. Nuk e dim sa kalori marrin prej tyre. Ndoshta ndonjëherë e teprojmë edhe kjo përbën rrezik për shëndetin apo për shtimin e peshës tonë. Ne sot do të mësojmë se sa kalori marrin për secilin nga brumrat që konsumojmë për ditë, çfarë duhet të dim për brumrat, çfarë përbërje kanë ato dhe për çfarë na ndihmojnë në farë mënyre, cilat janë avantazhet edhe disavantazhet e konsumimit të brumrave. Si gjithmonë, me dietologen tonë Rolina Naço. Përshëndetje Rolina, mirë se vjen. Kemi një stend me disa prej brumrave që menduam se janë më të kërkuarat ose më të preferuarat tona të përditshme. Sikundër mund të jenë fjellavien makaronat, që ne nuk i ndajmë dot nga tryeza, sidomos makaronat divela, që si ndajmë dot nga dieta jone e përditshme. Oriz, byrek, buk, molto, kek, kemi këtu një patate, nga këto crackers që i duan fëmijët, çibuk. Na tha Rolina, merreni dhe me fara dhe pa fara për të shpjeguar diferencën e tyre. Në përgjithësi, para se ndalim specifikisht sepse do t'i peshojmë, do të flasim se sa gramatur kanë ato dhe sa kalori. Çfarë duhet të dim për brumrat? Deri më sot nuk e kemi ditur. Unë në fakt përzgjodha që të flasim për përgjithësi për bukën dhe për gjithë produktet e miellit e tjera. Pasi shpeshherë akuzojmë gjithmonë që buka na shëndosh, shpeshherë më vijnë persona në zyrë dhe më thonë që Rolina, unë kam zgjedhur që mos ha buk, kam një muaj nuk ha buk dhe kjo është një zgjidhje për të kontrolluar peshën pasi buka është ajo që mendon që e tepron. Por shpeshherë ne kemi shumë burime të tjera ushqimesh të cilat mund të të i kalojnë kalorazhin e bukës në këtë rast dhe përsëri të ndihemi më pak të ngopur dhe përsëri të mendojmë se marrim më pak kalori dhe klientët që në fund vinte të unë, do thot që edhe pse kanë hequr bukën, për sëri nuk kanë zgjedhur një zgjidhje në rënje në peshë. Po me të vërtetë tani buka na shëndosh apo jo? Çdo gjë në masë të eksagjeruar na shëndosh. Por si buka, dhe unë këtë do bëja gjithmonë dallimin, që në këtu kemi një bukë të zezë, të cilën e kemi në feta, që është kryesisht buka me konsumuar në Shqipëri, dhe që është e prerë në feta që në ndihmon në një farë forme për të patur një njësi matëse fikse për të gjithë, kur flasim që konsumuar një ose dy feta bukë. Problemi nuk është në qofë se në shkojmë në shtëpi dhe ham 3-4 feta bukë, por problemi është që kemi qënë shumë orë pangrënë më përpara dhe ne thjesht duam të plotësojmë burimin tonë, dhe nuk është buka. Nëse ne do të heqim bukën, dhe këtu do e ekuilibroj bukën, dhe themi me orizin për të kuptuar diferencat edhe të përbashkëtat, një fetë bukë si kjo, unë sola dhe peshorën që t'jemi më konkret, se kuptojmë që flasim gjithmonë për masa, është diku ke 25 gram, 26 gram. Pra, do të thotë, kjo feta buk këtu përmban diku ke 65 me 70 kalori. Diku ke 30 gram buka e zezë, ka 80 kalori, kjo është 5 gram më pak afërsisht. Dhe të ekuilibrojmë këtë masë fix në sasinë e konvertuar në oriz apo në makarona. Kështu që marrim një tas këtu, këtë tasi është 225 gram. Dhe ne na duhen, mjafton, këtu është oriz i zjerë, ma ndi është i rizjerë pa kaldente, nuk është si që bëjmë plak tradicionalisht. Dhe diku ke 20 gram nga kjo orizi, është i bërë azvleshëm me një fetë bukë. Pa, nëse ne që 20 gram nuk e di shumë pak, le të themi, të shojmë. 25, 60... Dhe është ai miti që pilafi orizi nuk na shëndoshë, mund ta ham sa të duam, por nëse ne ato e baraspeshojmë me fetat e bukës, do të shohim se sa feta buke mund të zëndësoj kaq gramatur orizi, që nuk besoj se gjithkush nga ne mund të konsumoj kaq pak oriz, sa të shkemi të tasi që po peshojmë në Rolina. Absolutisht. Nuk është asë një masë, si të thuash, për një porcion. Ja, du se këma, ishte 24, në duen edhe 20-64, afërsisht. Një të heqe dhe pak, ja 2 sekunde, që të shikojmë masën fiksi që në mbetet për konsumim. Oke. Do të thotë, kjo sasia këtu. Êshtë e barabartë, e barazvleshme me këtë fetën e bukës. Tani, më mirë të ham një fetë bukë, the mund, se sa ta majqë pak orizë, sepse do të ngopeshim më shumë fetën e bukës, se sa majqë pak orizë. Asë një porcion. I zjerë thjeshtë, pa i shtuar asë gjalp, asë vajnë këtë rasë, që do thotë nëse ne do i gatuem në shpi, dhe është me lugë qaj, 1, 2, 3,
4, imaginoni 5, 6, 7 lugë. 7 lugë të vogla. Çaj. Që do të thotë lugë gjelle, diku ke 3 lugë gjelle maksimumi. 3 lugë gjelle, është një sasi e konsiderueshme. Pra, kam përshtypjen se ne në konsumimin ton të përditshëm kemi këtë sasi, siç e kemi në tas. Ndaj e kemi sjell, se kemi sjell për një porcion këtë rolina. Aty sa kalori mund të ketë? Është një porcion. Pra e vrazhvleshme me, nuk e di. Ja, shohim këtë tas. 4-5, 4-5 dy fishi i kësaj. Ja, mund ta shikojmë. Ja, mund ta shikojmë. Duke e hedhur në këtë tas këtu që të kuptojmë. Mund t'i bëjmë Tare. Pra, duam të rëzojmë disa mite që ekzistojnë në konceptin e gjithsecilit prej ne, përsa i takon kalorive që marim, edhe asaj që themi ham buk, sam buk, në shëndotësh apo jo buka. E rëndësishme është sasia që ham. Ndaj dhe në titullin e kësaj hapësiret në bisedë me Rolinën, ne e kemi vendosur pikërisht sa e rëndësishme është sasia që ne ham për çfarëdo lloj produkti. Shumë. Kjo është një sjellmase, sasia kemi... dhe jo lloji i produktit që ham, apo jo Rolina. Tu kemi 239 gram që do të thotë 4, 5, 6 feta buk. 6 feta buk me një masë të tillë. Llogariteni se sa çfarë krahasimi bëhet. Pra 6 4, feta buk, një fetë kishte 70 kalori. Llogaritë me 350 kalori. Është përshtatshme me këtë buk. Pra, shpesh gati gjysmë buke. Shpesh këtu dua ta hedh mitin e bukës. Absolutisht nuk mund të themi që pilafi ose orizi është i keq, por sigurisht që nuk duhet ta egzagjerojmë duke menduar që vetëm buka është ajo shëndosh. Sido që të jetë që të hamë një sasi të madhe orizit, që të hamë një sasi të madhe buke ose një sasi të madhe në brumra, do të thotë që kemi të kaluar vet orarin e të ngrënit. Është shumë e rëndësishme që ne vetë ushqehemi minimumin të paktën çdo 6 orë në vaktet tona kryesore, mëngjesi, dreka dhe darka, në mënyrë që ne vetëm ruajmë një balanc, le të themi hormonal në organizmin tonë, një balanc në nivelin e sheqerit, një balanc në nivelin e tensionit edhe të lëngjeve në trupin tonë, sepse sigurisht kur kalon një normë dhe kur ulet niveli i sheqerit në gjakun tonë, fillon dhe organizmi mundohet të kërkojë ushqim sa më shumë dhe mundohet edhe shisat ti përforcoj, si për të kërkuar ushqimi, si për të nuhatur, si për të... Çfarë ndodh kur ne rrim shumë orë pa ngrënë dhe ham shumë më pas, në sasi të madhe sepse jemi të uritur dhe duket sikur sa po ham jemi si të përgjumur, të lodhur, të mbi ngarkuar. Ajo ndodh sepse në radhë të parë kemi ulur nivelin e sheqerit mjaft. Ajo ndodh pastaj që na bën gjithmonë më të predispozuar për të konsumuar ushqim dhe jemi më të prirë për të konsumuar më shumë sheqer edhe brum, i cili përkthehet drejt për drejt në sheqer në organizmin tonë, krahas mishit në këtë rast apo thjesht perimeve. Nuk kemi durim madje të presim derisa të përtypemi dhe derisa organizmi jonë të përkthej proteinën në yndyrën ose përmjet fibrave të frutave të perimeve në këtë rast të marrë sheqer. Pra jemi shumë më të prirur për tek ëmbëlsirat e karbohidratet në këtë rast, janë brumrat që ne kemi këtu dhe do ham shumë shpejt. Duke ngrënë shumë shpejt, automatikisht neve marrim dhe shumë më shumë sasi ushqim se ajo që ka kemi nevojë dhe mesazhi i ngopjes do të vi pak më pas, i cili do vi sigurisht pak me vonesë në këtë rast, pasi ne do kemi konsumuar minimumi 20% të ushqimeve që kemi nevojë. Dhe në atë rast organizmi jon dhe aparati jon tretës do të sforcohet, do të sforcohet që do të thotë do të kërkojë një përqendrim në pjesën qendrore të abdominale të gjakut ton, që do thotë do ulet niveli qarkullimit të gjakut periferik, që është si dhe te trurin në këtë rast dhe furnizohet minimalisht dhe ajo na bën që neve të kemi një plogështi dhe një përgjumje në ato raste që themi është ai dimri i vogël pas çdo vakti. Nëse ne do kemi një rregull në të ngrënën, nuk do arrim në ekstremitetet e organizmit ton. Kjo simptom do jetë shumë më e pakët ose pothuajse nuk do e ndjejmë nëse ne vendajmë ushqimin tonë në shumë vakte dhe në të vogla. Në një nga statuset këshilluese në Facebook-un të Androlin, kishe dhënë disa këshilla për pse italianët, le themi, nuk i shëndosh pasta, makaronat që ata konsumojnë, sepse respektojnë rrethpar kohën e zjerjes dhe vaktin ose kohën kur ata e marrin pjatën me makaronat. Ishin 10 rregulla të cilat neve do duhet të kemi kujdes për makaronat, për kombinimin dhe masën e tyre. Baza është që neve do duhet të kemi shumë kujdes në masën që ne gatuajmë në shtëpi.
duhet llogaritur automatikisht sa persona do jenë në shtëpi dhe sa gram, kjo peshorja është ideale në këtë rast, por edhe një pak o 500 që në gjithë se e pjestojmë... Është, po është dhe shpjeguar nga vetë paketimis për sa porcione është kjo? Kështë por, në ta llogarisim edhe... Ajo që është me hasur, që unë kam vëre, shumica marrë një pak o 500 gram që për 4 veta, që do thotë diku 125 gram mas e thate pa gatuar për çdo kënd, dhe madje sësia e mbetur, në qofse mbetet, konsumohet përsëri në darkë, pa menduar që neve në atë ditë kemi egzageruar në sasinë e karbohidratave që kemi marrë, dhe në ato kalori që na takojnë për të marrë çdo ditë, ne i marrim nga një ta lëndë ushqyese. Pra kemi një variacion shumë të varfër, kemi produkte shumë të varfra dhe marrim pothuajse të njëjtat vlera ushqimore dhe në rastin e brumrave neve i bie që të humbasim nga frutat, perimet apo elementë të tjerë që do duhet të ishin të pranishme në menun ditore. Rregulli numër parë pra, do thotë që mesatarisht, po flasim si meshkuj, si femra, është një mas diku ke 70 gram për person, një racion normal për një vakt drekën këtë rast. Është e mundur kjo? Me sa ti kupton nga pjesa e individëve, personave që sigurisht që kanë ardhur dhe konsultohen me... Sigurisht, është një racion, është një racion të cilin gjokse neve si që përmënda dhe më përpara nuk abuzoj me orarin të qënit shumë orë pangrën, është njaftu shumë për të ndjerë edhe të ngopur, edhe për të nëmbajtur dhe pa e të pruar në sasi kalorike. Pra, gjokse flasim për një familje 4 veta, nga 70 gram për person do thot që duhet thjesht 280 gram, pak më shumë se gjysma e pakus të makaronave 500. Që ta përkthejmë këtë në një masë 70 gram, që ta përkthejmë në një masë në produkt të pastër, ta shohim këtu, e gjysmë, e thonë 120, këtë e më pak. Do të shohim një masë që ne ta përkthejmë më pas në kalori në mas të zjerlit, themi, se ajo 70 gram që ishte sasi ushqimi, sasi makaronash e pa zjerë. Dhe rregulli numër 2 është i gatuajmë ato pak al dente dhe jo të zjera plot ashtu. Që ato të kthehen si në brumë, e thon në këtë formë. Sigurisht. Është afërsisht kjo mas. Jo, më falë është edhe pak më shumë, 20 gram shumë shumë. Sepse logarisim edhe peshën, gramaturën që ka dhe vetë përmbajtja, tasi. Po. Për ta bërë më të qartë, kjo është një sasi prej? Një, 2 sekunda. 180-190 gram, është afërsisht. Po, 190 gram. Që është një masë, le theme, mjaftushme. Po, kjo është një porcion, me këtë të pak të ne bindemi, që është një porcion që duhet ta konsumojmë. Sigurisht, në një dhe nga njerë gënjemi kërë e shofim në formë të pak gatuar makaroni. Elementi dytë që ne flasim që duhet të jenë të gatuara pak al dente, pra pak të forte, do të thotë që koha e tretjes që do bëhet, si dhe në orizin, si dhe në makaronat, në këtë rast do tjetë që do të përthithen më gradualisht sheqernat, karbohidratet, duke bërë që neve do ndihemi më gjatë të ngopur dhe nivelli sheqerit do tjetë gradualisht në rritje. Dhe kjo të ndihmon edhe në personat me diabet, për të konsumuar në këtë rast pastat, sigurisht që në ato preferohet edhe më shumë të jenë pasta integrale ose një oriz integral. Dhe normalisht edhe neve do përfitojmë duke ngrënë më pak ushqim, sepse do ndihemi më shpejt të ngopur. Po, sa ndikim ka pjesa shoqëruese, sepse pasta nuk, se besoj se mund ta konsumojë njëri pa e shoqëruar me salcën përkatëse, me vaj ulliri, me perime, me një sasi mirë që gjithmonë të kombinohet me një sasi proteinike në këtë rast, si qoftë është djathi minimalisht ose mund të jetë peshk, mund të jetë mishpule, mund të jetë mish i grirë, mund të kemi fruta deti në këtë rast, ose të shoqërohet me një burim tjetër proteinik, siç mund të jetë në një pjatë të dytë, siç është sallata me një vezë në këtë rast të shoqëruar. Pra elementi i dytë ishte t'jen al dente, elementi i tretë gjithmonë të shoqërohen me një burim proteinik. Elementi i tretë i katërt, më fal, është mos skuqen makaronat, është një nga pjesët e traditës shqiptare që zakonisht skuqin gjithmonë në fillim dhe pasaj edhin lëngun ose ujin. Mos shoqërohen me një produkt tjetër të njëjtë në të njëjtën grup familjesh që mund të jetë buka në këtë rast ose patatja në rastin tjetër, dhe nëse do të shoqërohet me një element tjetër, mund të thotë Orlina, unë kam qejf të ha bukë me makarona ose me pilat. Do i them, shumë mirë, nuk është e ndaluar, nuk është e ndaluar, do zgjedhësh ti si do shijen tënde, dhe do i heqim një sasi nga makaronat e ti
dhe do shtojmë ke regjimi i ti, pra hoqemi sasile të themi makaronash, dhe shtojmë bukën, a i ka dëshirë që atë sasit të makaronash të konvertojnë në bukë përsëri nga ana dietologjike. Në këtë formë, a i përsëri është në regull. Ok, këto janë këshilla për ata që e mendojnë më gjatë pjesën e shëndetit dhe të dietës ushqimore, për sasit kalorike që marim nga ushqimet. Nuk ka shqiptar dhe njëri që e nis ditën me byrek, të mëtë ata që janë në punë në orë të gjata dhe nuk ka mundësit për të ushqyer, le themi, në familjet e tyre me një regjim të rregullt ushqimor. Kemi marrë dhe një byrek këtu. Ta peshojmë pak sa kalori ka? Të ta peshojmë, por më falë 2 minuta. Nuk do ta konsumojmë, mos kemi rak e vendosim ashtu si ç'është. Okay. Për të parë gramaturën edhe sigurisht kaloritë që ka. Po, është shumë e madhe. Është shumë e madhe. Është 140 grama fërsisht. Sa kalori? 137 më saktë, saktësisht, i cili sigurisht shkon. Unë kam rënë dy po ju thoja çunave. Shkon te byrekës. Shkon te 400 kalori. 400 kalori. Problemi është që është dhe yndyra e pranishme që i shton kalorazh përveç pjesës të brumit në këtë rast te ky byrek dhe elementi tjetër është që është brum i bardh. Pra do thotë janë hequr fibrat dhe automatikisht është varfëruar edhe në kriprat minerale që ai do duhet të ofronte në këtë rast. Elementi më i shëndetshëm i byrekut në këtë rast është gjiza dhe veza që mund të ketë brenda, por që në shumicën e rasteve në byreket që ne blem jashtë janë më shumë pakic. Pra kemi më shumë konsumim të brumit sesa të proteinës që ndodhet te gjiza dhe te veza. Dhe elementi më i keq në këtë rast, mirë që marrim atë yndyrë, është problemi që atë yndyrë marrim zakonisht nga margarina, që ne kemi thënë shpeshherë që është një nga yndyrat më të pëlqyera në këtë formë, dhe do preferojmë shumë më mirë ta merrim qoftë edhe nga gjalp i pandikuar, sade dhe i thjeshtë. Sepse mirë që marrim kalorit, pak nga ato kalori duhet të përfitojmë sa më shumë nga vlerat ushqimore. 800 kalorit marra prej 2 byrekve të tillë ose 400 për një orë, sa orë na mban të ngopur? Nëse ato do të shpjegojnë. Nëse ne do kishim këto dy byrek, ajo është e ndikuar nga aktiviteti fizik që të kemi gjatë ditës, është e ndikuar nga vetë personi, një mashkull do e mbajë më pak, një femër do e mbajë më gjatë. Por diferenca është nëse ne këto byrek do i konvertojmë me byrek me miell integral të bërë, që do thotë do ketë më shumë fibra dhe që mund të ketë më shumë praninë e gjizës ose të djathtit dhe të vezës, pra do të rrisë sasinë proteinike në këtë rast, sigurisht që do bëhet një produkt ushqimor që do na bëjë të ndihemi më të plot dhe madje nuk do mbeteshim të konsumonim dy, por do mjaftoheshin me një në këtë rast. Ky është elementi tjetër. Sa më shumë sasi brumrash të konsumojmë, të pashoqëruara mirë, ta pa mirë ekuilibruar me sasinë proteinike, do të thotë që shumë shpejt vakti në vijim do jetë i afërt. Dhe prandaj edhe personat që bëjnë gjithmonë këtë diferencë, pse italianët hanë kaq shpesh pasta dhe nuk na shëndoshin, ndërkohë neve na thonin që nuk duhet ta ekzagjerojmë te makaronat. Është ajo që tham, pra, është ajo që tham. Edhe sasia. Mos harojmë që edhe patatja është një nga elementët dhe nga një burimet e amidonit që përsëri përmban karbohidrate. Rreth 100 gram patate është e barazueshme, le të themi, me një fetë bukë diku ke 30 gram. Kjo është një patate si një top tenisi, le të themi. Dhe peshon te 170, pra do thotë që është pak më shumë gati 2 feta buk në këtë rast. Kështu që nga njëherë dhe neve nuk e konceptojmë si burim brumi në këtë rast, por e konceptojmë më shumë si burim perimesh në këtë rast, dhe shpeshe mund të teprojmë. Një pjatë me gjell me patate, sigurisht nuk duhet të shoqëruar me buk në këtë rast. Që është një nga traditat. Se besoj se ndodh. Po, gjellën, e konsiderojmë tamam një gjellë që duhet të konsumohet me bukë. Po, ndërkohë që marrim shumë sasi kalorike. Por në qofse do ishte një tavë me patate dhe mish në furrë pa lëng, nuk do konsumonin bukë. Pra, ndoshta do shoqëroheshe me sallatë. Me sallatë, por do ishte një zgjidhje shumë e mirë. Është e njëjta gjë, thjesht ka pak lëng në gjellë. Pra shpeshherë jemi mësuar në disa forma të ushqyerit që ka mbetur. Është titi tradita jo. Ka mbetur nga tradita që gjellën pa një fetë bukë, dy fetë buka nuk mund ta konsumojmë. Po në rastin e patates është njësoj si zmësoj një fetë bukë apo sasinë e kalorive që marrim. Ne do ham në një gjellë me patate, do ham njësoj bukë siç do të ham në një gjellë me perime turli. Po.
Molto këto kekë dhe vegjël, një kek i vogël, që bukët të kalojmë më pas, një kek i vogël, tek fëmijët kemi më tepër në këtë sektor. Që është tek 40 gram, sigurisht neve me sy na duket që është thjesht 2-3 çapa, dhe si le të flasim vetëm për përmbajtjen e miellit në këtë rast, si gramaturë, po thuaj se është te 40 gram, që është më shumë se një fetë bukë që ishte te 26 gram, që pra automatikisht është një fetë bukë e gjysëm vetëm në përmbajtjen e vet përsa i përket miellit. Plus që ka sasi sheqeri në këtë rast dhe të yndyrës. Kështu që automatikisht do të shkon për në mëngjes. Nga 60 kalori, 70 kalori që tham që ishte kjo feta e bukës e vogël, kjo shkon te 120 kalori afërsisht. Pra një kek i vogël nga këto që shiten në të gjitha dyqanet është diku te 120 kalori. Kjo është 40 gram. Le të kalojmë molto. Një molto. Një molto është elementi përsëri më i keq për versionin e mëngjesit, siç tham, më i keq edhe se byreku, pasi përveç pjesës të karbohidrateve në bruma përmban edhe një sasi sheqeri në vetvete. Është diku ke 80 gram, sigurisht, ka diku ke 300 kalori. Bashkë me përmbajtjen e çokoladës që përmban brenda ose të reçelit që mund të ketë. Dhe do na bëj shumë shpejt të ndihemi të uritur. Ndërkohë ne marrim, pra, është kjo diferenca, ne marrim një sasi të konsiderueshme kalorashi, po jemi të pangopur përsëri. Dhe ai ushqim na bën që të jemi edhe më shumë të uritur në orët në vijim. Dhe e teprojmë, dhe kështu çekulibrohet, le të themi, gjithë metabolizmi dhe gjithë dieta jonë ushqimore. Kemi produktet e fundit, jemi në fund të programit. Shpesher, shumë persona që janë në zyrë, që kalojnë orarin 4-5 të mbasdites dhe presin që të shkojnë në shtëpi të hanë vaktin e drekës, kjo është gjë të shpejtë. Më e gabuar, marrin shpesher produkt të ndryshme nga... Jo, i marrin këto, po i marrin me idenë që nuk na shëndoshin, apo me idenë që vetëm sa ta kaloj këtë pjesën, po, tranzite. Po, ndërkohë mund të egzagjerohet në sasinë, do bëhet përsëri ajo që thamë si në vaktin e mëngjesit, do arë një sasi brumrash, një sasi kalorazhi, që ndoshta edhe nuk e shijon njësoj, dhe po ta ekuilibroni me atë sasi të këtyre produkteve me gjell të gatuar në shtëpi, do të ndiheshim jo të ngopur, po të i ngopur. Kështu që le të shohim këto sasi që nuk peshoj shumë, mjafton 20 gram me 80 kalori afërsisht nga këto produkte. 80 kalori. Tu janë 15. Do dhe një. Dikute 20 për shembull, 20 gram. 20 gram janë 80 kalori. 80 kalori. Pra, me aq pak. Ka raste që mund të jenë më të yndyrshme dhe mund të kapërcenin edhe 100 kalori. Pra do të thotë kemi si peshorën dhe kemi zhvilluar këtë bisedë duke peshuar çdo produkt në mënyrë që ne të kuptojmë më të plot atë çfarë konsumojmë. Shohim që me detaje këto këtu kanë gati 200 kalori. 170 kalori afërsisht. Jo, themi gjithë ditën kam ngrënë çibukë dhe gjëra kështu të vogla, kështu që kam mbajtur dietë. Është kjo shpreha që përdorim shpesh, por ndërkohë kemi marrë një sasi ose të fëmijëve, po që nuk na ka ngopur. Ose të fëmijëve, edhe pushimet e shkollës, shpeshherë mund të abuzojnë me produkte me të tilla. Me një janë goxha me... tërheqëse sepse janë kokante, kanë kripën, edhe sigurisht nuk mbajnë as perime, sa më të përpunuar atë janë aq më shumë ndikojnë në këtë varësi dhe krijojnë në të vërtetë varësi sasia e brumrave sepse ajo varësia është ajo që than, me ulje dhe ngritje të menjeshme të nivelit të sheqerit në gjakun ton, krijon. Edhe gjë ndodhet edhe me kikirikët, është njësoj se gramatura aq janë aty lëviz. Çfarë dallimi ka midis atyre me fara dhe atyre pa fara? Me çibukët. Me çibukët, më falë. Diferenca është që te çibukët e thjesht kemi një brum të thjesht, i cili ka pak krip, të një konservus ose dhe maja, sigurisht. Gjithsesi te çibukët integral, do flasim përsëri, dhe fara që mund të kenë, kanë një sasi goxha të konsiderueshme në vlera ushqimore, që mund duke filluar nga farat në acidin yndyrore, në fibra në këtë pjesë, dhe në krypra minerale dhe në vitamina dhe vitamina të tretshme në yndyrë në këtë rast. Thjesht përsëri, edhe pse janë të shëndetshëm, do duhet të kemi shumë kujdes tek masa, nëse ne jemi në një kujdes për të ruajtur një peshë trupore të mirë ose për të rënë në peshë. Përsëri masa është elementare, thjesht nga ato sasi kalorazhi do na ndihmojë që të përthithet më gradualisht niveli i sheqerit edhe të marrim vlera ushqimore. Pa, Rolina, të falenderoj për të gjitha shpjegimet, sepse jo të gjithë kanë peshore në shtëpi dhe mundin këtë rregullin e peshës apo sasisë që ne konsumojmë. Ajo çka mund të themi në fund është që ne mund të ham çfarë të duam, por të kemi kujdes në sasinë që do të konsumojmë. Dhe buka nuk na shëndosh. Edhe buka nuk na shëndosh. Edhe ato që mbajnë dietë konsumojnë bukë. Unë jam shumë persona që mbajnë dietë, ama një fetë bukë kanë në çdo vakt, sigurisht. Faleminderit që na keni ndjekur. Kjo ishte hapësira e dedikuar me Rolinën për sot. Miru pafshim.